Ne do të vazhdojmë të dashur miq tani me bisedën që kemi rezervuar në këtë pjesë të programit. Në rrezë dielli do të flasim për gabimet që ne bëjmë kur shkojmë në plazh, në bregdet ose tek pishinat që zgjedhim të kalojmë ditët e nxehta të verës, të freskohemi pak dhe ndoshta të marrim edhe ato rrezet e bukura të diellit që na shijon shumë ajo nxirja, po gjithnjë duhet patur kujdes, sidomos në marrëdhënie me diellin. E kemi parasysh refrenin e zakonshëm, përdorni krem mbrojtës. Megjithatë ne bëjmë gabime, kam përshtypjen edhe gjatë qëndrimit në bregdet. Kështu që kam dermatologen Violeta Dajçi në studio për të marrë disa përgjigje. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne Violeta. Mirëmëngjes, kënaqësi. Mund të qëndrojmë së bashku dhe të bisedojmë për një bisedë, le të themi, unë do të thoja gabime, po ndoshta mund të mos jenë, do ta konfirmoni juve gjithmonë. Dhe do ta nisim një herë me kremin e diellit, me atë të famshmin. Sasia që ne duhet të përdorim, a ka rëndësi në fakt, thuhet që duhet lyemi shpesh me krem dielli, por sa më shumë sasi bën një mbrojtje më të madhe? Jo, është gabim. Jo sa më shumë sasi, mjafto që ta përhapni mirë në çdo pjesë, në gjithë sipërfaqen e lëkurës. Nuk është e thënë që të hedhësh shumë, duhet të hedhësh me masë, por duhet ta përhapni shumë mirë. Dhe që të përhapet shumë mirë, duhet zgjidhur dhe tekstura. Për shembull, për pjesën e fytyrës, në përgjithësi kremrat janë në trajtin e kremit, të gjelit, të emulsionit, dhe këto janë edhe sipas tipit të lëkurës dhe moshës. Moshat e reja, për shembull, është më mirë emulsioni dhe gjeli, që përhapen shumë lehtë, kanë dhe veti hidratuese në lëkurë. Ndërsa për disa tipe të tjera lëkure, kremi vepron shumë mirë. Nga njëherë kremi në fakt, kremrat e dillit të gjithë e kanë vënë re që hapen me vështirësi ose ngelen bardhë në lëkurë. Pra ndaj ato duhen vënë pak për para se të ekspozohesh në diellë, sepse ai me kalimin e minutave të kohës vjen dhe shkrihet dhe ajo bardhësia largohet. Por në qoftë se e vini re se ju ngelet shumë bardhë dhe ju bezdis, atëherë tregon që nuk jeni në llojin e duhur, le të them, ose në teksturën e duhur, po, mund të zgjidhni një tjetër që është pak më i holl, siç janë qumshtet ose locionet dhe gjelet, që nga njëherë tashmë ka edhe gjele pa ngjyrë, që përhapen shumë mirë dhe nuk duken fare që janë vënë ose sprajet. Por e rëndësishme është të vihet, pastaj me kalimin, ndoshta ditët e para mund të gaboni duke vënë shumë, por që s'është në një gabim i madh, le të themi kështu, sepse ai do t'ju mbroj dhe nuk do t'ju shkaktohen ato dëmet që ne dermatologët ja u përmendim shpesh që u ndodhin në lëkurën tuaj. Pra, e rëndësishme është ta përdorni, nuk është se ju bën ndonjë dëm të madh, përveç dëmit ekonomik, le të themi, përdorimi sasisë së tepërt, por nuk keni pse vini më shumë se duhet. Megjithatë, a mund të ndryshoj pjesën e anës e ndyrshme, balancat, le të themi, të yndyrës në lëkurë, përdorimi i shpeshtë i kremit të diellit? Në qoftë se ju zgjidhni kremin e duhur, kjo nuk do të ndodhë. Kremi duhur është ai që është specifikisht për fytyrën. Specifikisht për tipin e lëkurës tuaj. Për fytyrën është shumë mirë që të përdoret një krem i veçantë. Por nga një herë është shumë e bezdishme me qënë se neve themi se kremrat e diellit duhen përsëritur çdo 2 orë të paktën kur jemi në kohë pushimesh, pra kur jemi në ekspozim në diell, në breg të detit, të liçenit ose të pishinës, dhe me qënë se duhet përsëritur shpesh, do të ishte mirë që ky kremi që është enkas për fytyrën të përdoret në mëngjes dhe pastaj gjatë ditës, për lehtësi, mund të përdorni kremin që keni për të gjithë familjen ose ato kremrat me konfeksione të mëdha. Nuk është nevoja të merrni në pjesën e çadrës ose aty ku do të rini shumë kremra me vete, për arsye se temperaturat e larta depërtojnë dhe janë dhe nën çadër. Edhe nën çadër ose në hije, në çantat ku i mbajmë kremrat, temperaturat janë shumë të larta se ato në të cilat këto kremra lejohet të konservohen ose të ruhen, të mbahen. Pra duhet të bëni pak kujdes, nuk duhet ta egzagjerojmë. Ndryshe, kremin e djalit tim për shembull, unë e kam vendosur
vendosur një dyer në fytyrë, është 50, e kam vendosur. Nuk është gabim. Nuk është gabim, sidomos kremra që janë për fëmijë janë si më thën për kanë përbërës ekstra për të mbrojtur lëkurën e një bebi që është një ose të një fëmije që është një lëkurë që nuk i ka fituar të gjitha ato mbrojtjet fiziologjike, pra që krijohen me kalimin e viteve në lëkurën dhe në organizmin ton. Ai është një krem ekstra special, kështu që është shumë i mirë edhe nëse përdoret për lëkurën e të rritur dhe të përfituar. Mirë ta përdorim një krem fëmijësh atëherë për mbrojtjen në do të thosha që gjithë secili duhet të përdor kremin e vet si mjek e dermatologe, por si një person social në të cilët pretendoj që futem, unë do thosha që në plazh merrni një krem familjar. Nuk është nevoja që për shembull unë jam 5 vjet në familje dhe të kem 5 kremra të ndryshëm për ndryshime të vogla të moshës dhe të tipit të lëkurës. Jo, merrni një krem, mjafto të keni një krem fotombrojtës, pra me faktor mbrojtës. Mjafton që ai krem të ruhet në kushte sepse është një ndër gabimet më të mëdha që bëjmë me ruajtjen e tyre, të ruhet në kushte optimale, le themi që të futet në çantë ku keni dhe diçka të ftohtë ose të mos e lini mbi ato tavolinat e vogla të çadrës, sepse temperaturat janë shumë të larta dhe nganjëherë neve mund t'i harrojmë edhe të ekspozohen në diell. Kjo do t'i dëmtonte. Por që të përdorësh një krem për të gjithë familjen nuk është të gabim, është një gjë shumë praktike, le të themi, që ta bëjmë. Mjafto që ta përdorni. Aq më tepër kur keni hyrë dhe në pjesë të fëmijës dhe keni përdorur kremrat e fëmijëve, kjo është akoma më mirë. Po thoni për qëndrimin në hije dhe për ruajtjen e vajit dhe më shkoj me njëherë mendja te ai vaji nxirës për shembull, që ne kemi bler verën e kaluar, nuk e kemi harxhuar, ka persona që e ruajnë për verën tjetër. Në fakt ato e kanë datën e skadencës, le të themi në gutë 12 muaj nga hapja apo më pak. Po, kam dëgjuar plot persona që e bëjnë, e kanë plot shishen edhe e përdorin dhe në fakt i e perfekt. Do me thënë që këto kremra, ose këto vajra nxirës, ose dhe kremra të llojeve të tjera që ne i kemi hapur, si kemi përdorur dhe na dhimë se në ti hedhim, në qofë se me vërtej japin efektin, tregon që janë prodhime shumë të mira cilësore. Sërish, si mjekë e dermatologe nuk do të rekomandoja, sepse ato oksidohen dhe nga njëherë japin edhe problematikat të ndryshme në lëkurës, duke filluar nga alergjit ose irritimet e lëkurës, për arsye të ndryshimit të lidhjeve kimike që ndodhin në përbërësit e këtyre vajrave ose kremrave. Unë nuk do t'i rekomandoja, nuk do thosha që duhet t'i përdorni. Zakonisht duhet të tregoheni pak të zgjuar në thonjza kur blini. Duhet të blini aq sa ju konsumoni ose t'i përdorni dhe në rastin që nuk i përdorni do ishte mirë t'i dhuroni tek të tjerët. Por unë sërish do të thosha që kremrat nxirës, përveç se në rastet kur keni evente që ju duhen me të vërtetë t'i përdorni, nuk do t'i rekomandoja t'i përdorni. Ngjyra që do të merrni pa përdorur kremrat nxirës është gjithmonë shumë më e shëndetshme, është shumë më e fortë ajo që merret dhe zgjat më shumë në kohë. Formimi i vitaminës D dhe i melaninës që krijohet në lëkurë është shumë më fiziologjik, më natyral dhe më i shëndetshëm kur merret direkt nga rrezatimi diellor në lëkurën tonë. Ndërsa këto nxirësit, stimuluesit e nxirjes, në fakt nxisin formimin e ngjyrës, por që është ikën për kohë shumë të shpejtë. Nuk është e qëndrueshme, por nuk është dhe shumë e shëndetshme. Mirë. Ama të qëndruarit në hijen e na duket ndonjëherë si një formë për të shmangur diellin dhe themi këtu nuk më kap dielli, po e lë kremin pa vënë për trupin për shkak të mbrojtës ndonjëherë kur ndonjëherë edhe për fytyrën, se themi jemi në hije. Jam në hije. Pa. Në fakt është sakt, nuk na bën gjë dielli atë. Jo, nuk është sakt, kjo është gabim. Këtu është gabim. Deri tani këto gabime ishin të tolerueshme nga ju. Këtu ngjeni në klas. Ndërsa këtu jeni totalisht gabim. Në qoftë se nuk përdorni krem dielli në hije, do të pësoni dëme në lëkurën tuaj, jo në masë 100% si në ekspozimin në diell, po 50% i keni të sigurt. Është një shprehje shumë e bukur e një dermatologeje në Amerikë, e cila gjatë periudhës së dimrit i këshillonte në mënyrë shumë figurative ose shumë të këndshme të gjithë pacientët, por dhe dermatologët e tjerë që mund të
pretendojnë se nuk ka rrezatim diellor në dimër, jo më në verë, në hije. Dhe ajo thoshte, pse si mendoni, ku shkuan rrezet UVB dhe UVA? Këtu janë mes nesh, por ato depërtojnë edhe në përmjet reve, edhe në përmjet atmosferës, pavarësisht se nuk është dieli direkt mbi ne, dieli është mbi këto re, është mbi këto qadër që jemi tani në plazh, dhe ai rrezatimi do të depërtoj, kështu që përdorni krem fotombrojtës, edhe gjatë periudhës së dimrit, përdorni krem fotombrojtës edhe në verë kur jeni në qadër ose kur jeni në hije. Rrezatimi ose këto rrezet UVB, që në fakt janë të shëndetshme dhe janë rrezet e mëngjesit, por më të rrezikshme janë ato të mesditës kur ne verendim të futemi në qadër, ato depërtojnë. Në qoftë se keni vënë re, edhe disa persona preferojnë të rrinë në çadër dhe në fakt marrin ngjyrë shumë të bukur. Ne aty do të themi çfarë pigmenti paske patur, domethënë. Pikërisht, kjo tregon se rrezet kanë depërtuar në lëkurën tonë edhe pse kemi qëndruar në çadër, por ato janë rreze të selektuara, pra janë rreze shumë të shëndetshme dhe kështu do të depërtojnë rrezet e shëndetshme edhe në qoftë se ne do të marrim rrezatim diellor në çadër, por të mbrojtur me këto kremrat fotombrojtës. E kuptova. Mirë, pra duhet kemi kujdes edhe kur të jemi në hije të qëndrojmë në rregull me kremin e diellit, të mbrohemi dhe ta kemi aty pranë nesh, ndoshta edhe çdo 2-3 orë aplikimi do ishte gjëja më e mirë. Do të ishte shumë mirë të përdorej edhe në hije. Do kalojmë pak te lëkurat e irrituara dhe më shumë në lidhje me pishinën doja ta lidhja këtë diskutim. Gjithmonë na është thënë që pishina nuk është vendi më i pastër, ka pishina që nuk janë në kushtet e duhura, ka klor, përmbajtja e tij etj etj. Tani si mund të ndikoj tek një lëkur që është e irrituar, që ka është natyrë ka akne apo jo, kështu quhet. Në radhë të parë, ujë me klor duhet ta dini që dhe kremrat e diellit, meqense ishim te kremrat e diellit, i pastron ose i largon nga lëkura më shpejt se sa ujë detit. Pra, në qoftë se jeni në pishina, gjithmonë pasi bëni dalje nga pishina dhe duhet të bëni një shpërlarje, duhet se s'bën të vendosni kremin e diellit, sepse uji me klor pastron dhe pastron shumë thellë, duke i larguar dhe të gjitha produktet ose këto kremrat vajra që ne kemi në trup. Në qoftë se për shembull disa kremra shkruajnë water resistant, që do të thotë që ti futesh në ujë dhe nuk largohen, këto për në këtë rast e flitet për ujin e detit dhe të liçenit, për ujat e kripura dhe të ëmbla. Ndërsa në ujrat e pishinës, këto kremra largohen absolutisht nga lëkura jonë. Pra një duhet të bëni këtë që duhet të përdorni krem më shpesh se kur jeni në sa vetë. Sa vë dalësh nga ujë të thashë të lyesh. Kremrat, lëkura vet, lëkura ion, irritohet më shumë kur është në ujin me pishina dhe kjo tashmë dihet. Por irritohen ose agravohen më keq lëkura që kanë probleme, për shembull lëkura që kanë sëmundje dermatologjike ose ekzema të ndryshme, dermatite dhe më shumë dermatite në fakt shfaqen në pishina se sa në ujin e detit, sa do mund tjeti populluar dhe deti. Në rastin e akneve, persona që kanë akne, që mund tjetë në stadet të ndryshme të shfaqjes së saj kjo sëmundje, gjithmonë ka një irritim në qoftë se shkojnë në pishina. Dhe në përgjithësi ka një lloj mënyre, ka një lloj ndërgjegjësimi që e shmangin. Persona që kanë akne, qoftë vetë adoleshentët, por edhe prindrit, e shmangin vajtjen në pishina. Në rastin kur shkojnë, higjena që duhet të tregojnë ose që duhet të mbajnë në këto ambiente duhet të jetë shumë e shtuar. Patjetër në momentin që dalin nga pishina, të gjithë këta adoleshentë që kanë probleme, por jo vetëm adoleshentët, edhe të rritur, ata që kanë probleme me aknet ose me problematika të tjera të lëkurës, duhet se s'bën të bëjnë një shpëlarje shumë të mirë të lëkurës dhe pastaj mund përdorin kremra hidratues ose kremra të tjerë që kanë qetësues për lëkurën. Por nuk rekomandohet, për shembull është një gabim tjetër që nuk duhet ta bëjnë adoleshentët ose prindrit e tyre, që gjatë periudhës që janë me mjekim nga mjeku dermatolog për aknen, të përdorin këto lloj mjekimesh, flasim për mjekimet lokale, për kremra që duhet vënë në zonën me akne, nuk duhet t'i përdorin gjatë ditës që janë në pishinë, ekspozuar në diell dhe në pishinë. Nuk duhet, sepse këto kremra zakonisht
kanë disa përbërës që në qofë se do jenë në kontakt me djelin, japin problematikat të tjera të lëkurës, japin atrofi, japin djegje, japin njollat kafe, pra vetë përbërësit e kremrave kanë disa problematika në lidhje me djelin. Ne mjekët në fakt këshillojmë që edhe kur nuk jeni me pushime, që ekspozoheni direkt në diell, kur përdorim këto kremrat për mjekimin e akneve, gjithmonë rekomandojmë përdorim të kremit të diellit në mëngjes. E qartë. Pra dhe ky është një gabim që nuk duhet ta bëni nëse jeni me pushime, mos i përdorni gjatë ditës kremrat që mjekët ju kanë dhënë për trajtimin e akneve. Shumë e bukur kjo dhe besoj shumë e vlefshme për të gjithë. Duke folur për moshat, tham pra adoleshentë dhe të rritur që mund të kenë probleme me lëkurën, më shkoj mendja tek bebet. Një mikesha ime në fakt e ka bebin e saj me probleme dermatit. Janë dermatitet atopike që shfaqen në bebet. Është bebi vogël. Ekspozimin e dielli këtij fëmije apo në det, nëse laget me ujin e kripur, mund t'i shkaktoj problem? Jo, nuk i shkakton probleme, madje do t'i bënte mirë, por gjithmonë me shumë kujdes. Asnjëherë në diell të fortë këto bebe dhe në qoftë se ky lloj dermatiti, sepse ky mund të shfaqet edhe në trajtën e lëngëzimeve, por edhe si dermatit si gjë e thatë. Në qoftë se në qoftë se është si njollë e thatë, okay, pa problem mund të ekspozohet në diell, mjafton që të lyhet me krem dielli dhe her pas here të shpërlahet, edhe pse futet në det i bën mirë, ndërsa në rastet kur aty ka sekrecione ose ka lëngëzime, duhet të bëhet shumë kujdes, higjiena duhet të jetë shumë rigide, sepse mund të japë infekcione të lëkurës, edhe futja në ujin e detit duhet të jetë kujdesshme, sepse ai mund të japë acarime, por jep dhe një lloj djegje të lëkurës, kështu që duhet bërë pak kujdes. Por do të thosha që bebeve ju bën shumë mirë ti ekspozoni në diell, në mëngjes nxirrini në diell, xhvishini, lërini në rar, hiqeni ato maninë nënave të reja për të mos prekur asgjë. Do t'i bënte shumë mirë kontakti direkt me rërën, me diellin edhe me ujin. E bukur. Në mëngjes mbajni në diell, është shumë mirë. Me një panolin, do t'ishte shumë mirë. Asnjëherë nuk do të rekomandoja dhe më vjen shumë keq kur shikoj fëmijë të vegjël, të cilët i nxjerrin pa pjesën e bikini, domethënë duhet patjetër t'i vishni fëmijëve diçka, sepse infeksionet që mund të marrin në regionin e bikinit, në regionin anorektal themineve, janë shumë të rrezikshme dhe janë shumë problematike. Është një gabim shumë i madh. Është debat shumë i madh edhe në aspektin e estetik, estetik dhe social. Është, por mbi të gjitha të gjithë gjërat nga njëherë nisi nga pjesa e shëndetit. Nuk është e shëndetshme që një fëmijë i vogël, qoftë djalë apo vajzë, të ulet në rër, në det, në shezlonet ku kanë qëndruar shumë të tjerë dhe të jetë direkt me ato zonë që është shumë delikate. Ato janë mukoza që janë të gatshme të marrin çdo lloj infeksioni. Do thosha ky është një gabim që nuk duhet ta bëjnë. Asnjë prind nuk duhet ta bëj. Shumë mirë që e theksoni, që i theksuam të gjitha këto gabime dhe të fundit fare që kam është përdorimi i parfumeve. E hedhim ndonjëherë parfumin në plazh. Tani ajo ka lëndë nga më të ndryshme në përbërjen e saj, alkoolin në të cilave. Po, ka alkoolin, ka dhe këto përbërësit që janë konservuesit, ka dhe aromat, që në fakt dhe aromat nganjëherë në vetvete përbëjnë problem dermatologjik alergjik. Kështu që do të ishte shumë mirë që parfumet verore të ishin shumë të lehtë, ashtu siç është vetë pranvera dhe vera, le të themi, të ishin të luleve, jo parfumet të rënda si ato të zakonshme dhe të darkës. Por mund të preferoja edhe pa parfum, sepse në verë njerëzit gjithmonë janë shumë të kuruar me kremra, me larsit që mundohen t'i marrin shumë me aroma të mira, sepse është vetë vera që i kërkon këto gjëra, edhe parfumet e rrobave janë shumë të këndshëm, dhe me qënë se ne do futemi në ujë, këto parfume do të largohen, do t'ishte më mirë të mos i përdorni. Shpesherë parfumet japin irritime, që mund t'ju prishin pushimet, ndjelin më shumë insektet pranjush,
dhe mund t'japin pickimet e ndryshme, por nga njerë japin dhe irritime në zonat ku vendosen. Ose mund të përdorni atë stilin klasik frances të përdorimit të parfumeve në kyçe, që në fakt është edhe më i miri. Ju mund të hidhni një pik parfum në njëri nga kyçet, t'i fërkoni dhe pastaj te kyçet e këmbëve. Kjo nuk do bënte asnjë problem pastaj për lëkurën mbi të gjitha. Për lëkurën mbi të gjitha, por edhe për bezdisjen që mund të japësh për rreth. Kështu që mund të përdorni këtë për ata që janë më të dhënë pas parfumeve. Por në përgjithësi, ndodh nga njerë që japin shumë alergji dhe këto piskime që janë më të shpeshta në persona që i përdorin këto loj aromash të forta. Ishin të gjitha kaq të bukura, doktoresha, u kënaqja dhe faleminderit shumë që ndatë këshilla tuaja me ne. Faleminderit. Me qetësinë dhe ëmbëlsinë që ju karakterizon. Faleminderit edhe juve. Ishim me dermatologen Violeta Daj, që sot të dashur miq, morëm të gjitha ato gabimet të mundshme që bëjmë në plazh. Sjellje të zakonshme përgjithsisht, ama kuptuam ku jemi mirë e ku nuk jemi. Tani do të shkojmë në publicitet, më pas vazhdojmë me një tjetër bisedë. Do të ndalemi tek sporti edhe të rinjt.